Hello, njerëz, sot nuk kemi palestër. Sot ham çfarë të duam. Kemi cheating day. Unë sot mora ca fries. Mora një pite të mbushur plot. Por të paktën nuk mora ndonjë cola, ndonjë Fanta, prap do rrim të hidratuara. Sepse unë harroj gjithmonë të pi ujë. Pini ujë sa më shumë. Mezi po pres tani të provoj këtë piten. Mmm. Do doja ta provoja çik me majonezë. I kam krahët shumë të shkurtër. Mos e bëni këtë në shtëpi. Mm. Nuk e di ku i lash ato picetat. Okej, okay, kur lë palestrën zakon, zakonisht më lepsën pak. Po më përket pak e hunda. Nuk e di, nuk e di me kë do zihem sot. Jam shumë e acaruar tani. Dhe pak fries do ishte mirë që të më uleshin nervat. Fries gjithmonë më ndikon në uljen e nervave. Hani sa më shumë patate të skuqur. Gojën e kam pak më lart, gjithmonë harroj ku kam gojën. Gjithmonë harroj ku kam gojën. Mm, ça kemi lënë pa provuar? Ketchup-in. Ah, ketchup-i. Ketchup-i. Krahët mami duhet m'i kishte bërë çik më të gjatë këto krah. Nuk arrij dot ha. Është e pamundur. Goja është më largë sot, gjest që një katastrofë sot. Nuk e di ça po ndodh sot. Piceta, piceta, ku dreqin e lash picetën? Picet, nuk ka picet? Okej, okay, fshihemi me. Në mungesë të picetave, unë po i fus edhe një kafshat të fundit. O, ku ju them?